poet i madh Lazgush Pradeci, në këtë 25 vjetor të përkujtimore së tij, u bë i njohur edhe si një piktor i madh. Në ekspozitën prezantuar me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, të rit e viteve të mi, u paraqitën koleksioni pikturave të tij ndër vite. Shtëpia ku ka jetuar poeti shërbeu për prezantimin e pikturave të tij nga një anë dhe si një mirëpritës i të ftuarve. Ku speciali ishte ministri i turizmit, kulturës, rinisë dhe sporteve Aldo Bumçi. Shumë pak e ka njohur këtë anë Lazgush Pradeci si piktor. I dha frymë gjuhës shqipe, i dha muzikalitet, e bëri atë më të bukur. Lazgush Pradeci ishte një ikon që shndriste, që jepte një shembull që diktatura nuk e kishte gjunzuar, nuk e kishte përkulur shpirtin e tij, digniteti njerëzor ngadhnjonte, mizontrote ndaj një diktature të tmeshme. Poetët si Lazgush Pradeci vetëm lindin nuk kanë vdekje. Familja e Pradecit, mbi të gjitha dy vajzat e tij, kanë kontribuar në daljen në dritë të veprave, ku deri më sot ato kanë bërë të mundur për publikun 5 libra. Me rastin e 25 vjetorit të vdekjes së babait ton, si dhe 100 vjetorit të pavarësisë. Unë dhe motra ime jemi krenare për atë çka përfaqëson babai jon për kulturën shqiptare. Emri i babait ton do të rroj gjithmonë, sepse gjithmonë do të rroj edhe Shqipëria. Ministri Bumçi pohoi për përkrahjen që do jepet Lazgushit, duke bërë të mundur përkthimin dhe botimin e plotë të korrespondencave e letërkëmbimeve të tij, gjë e cila do të mundësohet vitin tjetër.